Ja, för hoppa hoppa hoppa. Rynier och gå på den pass med gräsbet. Sen så låg med vasitna på autostrada kan man kadu traka. Nå, vi tjälo tar och ba, ja, vi tjåhane, och se av det låga. Och så, va, kopp i morgon, och ta par och ta ner som har det blå, tja på båt, kusta, skjutsa kabonier. Përshkojnë me vlamet të në këta atele, mërë zotin me vlamet të në. Në zdi ja kanë që, dull diçka, valoj, se me këta autobus asë dojnë me lojnë me punu heqë. Për Durrës! Hajde, hajde! Për Durrës! Po, hecë! A je vetë? Vetë. A je sigur? Shumë i sigur, hajde. Për Durrës, heqë? Që shkali usë? Kuuu! Për Durrës, heqë? Për Durrës, heqë? Ja, me shfarë. Keqa, a vlovë heq? Jo, valla, kur tim Shqipni qëtë, se këta Shqipnist, po rrëpë se dojnë esë. Po thua? Po, tibe. Qëta lovë, vre? Valla i mirë, që shjetë të? Vlovë heq? Musu ku vlovë jam se e kam fobia vlovë. Ja, a se bon amen që gjoj këto heqënë. Për dhe me? Jo, tibe. Që shje? Unisa... A e lovë? Jo, që? Që shpë kalani? Mirë, sa keqë. A po ka puna, ja? Paj, s'pëllojmë bra autobusat me punu, por këtë njerë përne ishi ma mirë tash, ma adapt ashtë. Me letra mirë, je? Ma adapt. Po, përne me letra mirë, jem po... Ha? Opa. O, ti shok! Ka dalë... O, djallo! Opa! Ka dalë, sa e me një samagore këtët me mjanis më bo nërvaz, ma ti kësha lënë këtë punën. Une që 30 vjetë kur kërë me dorë nuk prejke, nuk i graj kur kërë. Ja, ola, s'ki fajt, po se të prit kërë. Ja, kom, ja përden sa pa presës të graj kërë. Ja, s'ki fajt, ola, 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 s'ki Ti se mirë. Sa ekip punta po lodhesh. Mirë. Çish po ec? Pa den dorë tash pak bëm vllaz, shkoj para bajramit se marru. A kanë thirr fardos ma? Kanë thirr ndaj dosë ma çaki kështu? Jo. Ke vesha me knua. Jo. Çu çun vesh kret ja ti mandje ti deshna. Ah, jo, vesh posh me këto që. Ah, ja, dal këtu gjithmonë. Jam i rregulluar edhe i veshun i bëm gati në gut na fort. Çish po ec? Mirë, së kësh. Ja, po mëndaj që shpëjës kjerët. Mirë. Kjerët veç me qitë naftë kjetë, zaloj, se kohën gollat punës. Bravo. Gollat se kovesh për do të më rujtë shumë se policia na... Këshore, posh zotin e malë. Po punojnë, po valoj. Allah le kuft, ha? Pi morin dë gronë dhe dë. Allah le kuft, që që ka? Po... Bështina? Po, shë zëtë të furta. E ka, ne gronë në bja ty të ashti ma. Gronde për kësi morën. A për përësi, gronde, funde, a? Qasi e burë. E nëva kështu, e kanë he gronde, e kanë bruk ha. Tishin kon për taksista, e këto për gronde, kishin kon një fata. Qështi, mëti me autobus, ha? Me autobus, ja për me... Me kërë, për më nejë. Me kërë, dhe. Po për nejë, mëti me shofer, qështu? Po dhe, të njetën. Ja, bre. Po t'ibe. A po t'hip të kush, po, kërë. Tulifore. Tash, unë me në kemë që ashtë të dybe, ki qka i banë? Tulifore hypin. Po, pasha zote, s'ki qka i banë. A dhe uhiq? Ka vërësie. Valoj, dhe det, u të qim që për nabojnë që të farë... Po? Pak me pagesë. Po jo, rrasë një u kallën. Një një u banën. Pa ju e për rruga nuk është, e heke një u kallën ato. A, jam rrasën. A, pa, a... Kirin. E të se përna, bileta lirë, autobus aslojnë me përnu. Si me shku në Dubaj. Ti me takë se, sa ma lirë delë Dubaj. Lovë jam që të muzikë në rohe, mojsh të lutëna. Po, bre vlatë që këki në rohe vetë. Ja, jasë prejke këtë punë. Jo, lo, më ko kirin e kësha, po të kirin të mëne. Heqë se problem të, si në kërtonin. Heqë se në kërtonin. Shuj se minë. Se gati në kofi tash, po bre? Këto të këta... Spas ka dhe kalablak. Ja, mire kam bota shti. Spas ka dhe kalablak, këto të na së kontrollojnë zhja. Po bre? I kem veç shkërdotat. Po ata anena? Po, veç atane, veç shkërdotat. Mësukut se përna këthejmë, mësukut blarje. Ja, heqë. Silo mirë. Pa, heqë. Sa të mundësh? Heqë, më se bëmëra. Qashtu. Mirë dita shkërdot. Jo, më falë. Jo, këti thash, ti shokët. Si e, a i në mirë. A u lodhë? Ama, qatë, asë? E dinë, visë të me deskë unë jam. Me de... Aha? Hetë. Ajde, ej! Si arrami kofën më... Hiç, kurgjë, hiç, arrivederci! Falem dhe e shumë! Si arrivederci! Po, italisht me këta, aha, komunikojene. Qashtë, mosë gotë. Iiii, partë, komë! Ah, mirë, otë, me jashtë! O, nale, poshtë familjen! O, nale!
A, këtë rrugë, këtë rrugë, në gjëmë të adhjone. O, më së gotë, lovë jam. Pasha zotë, në gjëmë të adhjone. O, më së gotë, më së gotë. Kritika. Po, kanë plot. Plot, full, mos e gjut vllot kam. Jo. O posh Allah, e zgjutesh kthesa. Mos e mban kthesa, po ti u ti djal. O posh, çit zot nuk gjutesh kthesa. Mo vllav jam. Mo sa bën avysin. Është pa dek dorës. Është pa rrugë, është pa rrezë. Po, po ti mos e gjut pro. Të kallzej. Çfarë bën këtu? Çfarë vazhdi? Çfarë vllav? Ja vazhdi. Pak më piano, pak më slow. Piano sa? Po. Slow, slow. Tash më sa me piano në sa. Çfarë bën këtu pun por zote? Pesë moj Manuel, apo më duket pesë më le. Ja për çfarë? Po tyve. Apo typin ta keq Allah i lek ta testradës. Mosogut, vllo, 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 mosogut, mosogut, mosogut. Unal kesh kjo farë. Mosogut. Çu kja ura. Pse çit ur kur sta farë grom grom nuk ja hekin. Pas ja hekin. Grom grom, a dil ta farë. Si ja hekin se? Hë. S'di jo, bra, por smerna me ta. Ti ndraj durt pak se marrova. Ndraj, ndraj. Moshe, moshe, moshe pak, moshe pak. Ja, ja, ja. Moshe, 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 moshe. Moshe, moshe, moshe. Moshe, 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 moshe. Moshe, shkarlata. Moshe. Mo, se policia, si të rripin, si të rripin. Ka ke qita? Edhe këto po të vëdhe. Ka ke qita rripina? U, vlo. Ke qita se këta përrep, këta... Më zëgut, heç, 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 A din me folet si ta? Po, kapak. Ha? Kapak. Një me. Po, kapak. Allah ile. Në, hajte nga musim pak. Ha? Hajte, hajte. Hajte, hajte, shqipnesht. Hajte, hajte, veç pak. Vete, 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 vete kohë për dorës. Më falj. Oh! Ske, vlaj! He? Ej! Durës! He? Alo! Quni! Bravo. Ja lek, ja lek, hej! Afrav, afrav, afrav. Ngom. Vete, vete kohë për dorës. Për durës rruga, më falë, durës. Pa. Ha? Pa, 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 aj. Aj, falë ndirë. Rafsh, rafsh. Ha, na rafsh, ma. Ika, Flori. Ika, ika. Ika, ika. Mirë janë. Ja, mirë, ja, ka të mirë, këto për shazotën. Të mirë, marë janë, qështë jo. Për zotën, ka të mirë, ka, qka s'ka, ka, në qështë jo. Moshe. O, qa s'ka këtu, bre. Qashtu. Mati e ban këtë puna. Mati e ban këtë puna. Sa shdojtë që me pisim lesit puna, bëjtë. Ja, pak shtu me gu, se bash ko ka drejt shtu pak. Drejt. Pa, moj dhe me gu ka pak shtu rri, këshyri rrugën. Ja, më shfarë. Këshyri në isan. Po, valo. Bravo. Ngom. Kanë këtu. E, apo vinë këta estrada me hypi në herë. Në karo, në karo dhe këta mi bojtë në për dhe koncerta, në për dhe për paguj në burë, valoj. Ta. Valoj, ja. Në varon, ta? Aj, që shë përpon televizore të fulle në për loa, dhe që i qesin. Po, jo, ki boni kështu, ki këto, këta ishin gullogos, këshin l***. Ja, më rësion. Ma mund e ko. Ma mund e zdiva, ma mund, së në karo. Full, dhe shumë, shpinën e kretë, kretë, full është. E dhe tjeri të mbojtë, burë në për dhe koncerte, vine në për dhe. Po, tybe. E, Allah hile, a me bedi diqka, a vjen shpesh në Shqipni këtu? Vi, shpesh vi. Vis po më intereson bashkë ku shkoj me po këta Shqipnis, që shprej në ngushtime. A, më karo, që shë kem na, për shamull që thujmë, o mërzet zote, të lash nosh, këta kam për shamull një pjesa në i thujmë, vdiqë, vdiqë, ju shë nosh. Më din? Na. Po, dhe me kjo shë nosh, ajo të dek. Po, drëtsovës. Po, selom qarëshisme. Bravo, jo, pre. Po, mërë që shë. Tëftë janë, tëftë janë. E, se kanë për të lash, po, Graj, graj, jo, zotni! Stop! Qa është të shoq? E, zot, ju vrof t'juve, a, në verë juve. Mo. E, në verë juve, ju kërë t'hokësh. Gjagji, po thëmë. Shukën verë. Pafshim. Po, me popullin për popullin këta ishin atër. Po. A di desë që shkanë thonë atër, në verë ju ka thonë. Urdhëri duhet zbatuar, zduhet diskutuar. Ka thonë, shokojmë verë, diq mua bete saj punë, vla. Po falë shë mirë, nësë shë bisti. Ha? Po falë shë mirë. Po flase që ne jem kone burë me ta nësë. Allah, hile me të vetë, atë karone hemi një posë, së duhe më lakështë. Karone hemi posë, kala blakë, të desratës me herë në aftëbosë. Kur kom punu për para? Po, me aftëbosë. Po, mëri kom posë. Atëherë mati, i kom bojtë në për Gjermani, ka kompozitë zërkane? Jo, po, mërë në për Gjermani jam me shurete, me shurete, me mamote, me da, krejt atat vjetri që e nkon, i kom bojtë të nërë.
Mo, bre. Gili e. Gili? Po, më që shjo. Jo, mre. Valoj, po të bëj bëj haqë, më shumë pravi. Buk. Oh, jo, për shmarë. Shrin. Jo, bre, shrije, ta ke po të shosht. A ke po sa brija sa jurë. Po. Sa 5 vetë hanë. Boci. A, va, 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 Buke me lëqi. Mirja, nuk janë të kësi. Këta Shqipnis? Këta Shqipnis? Këta Shqipnis jenë pak ma mi qik ma këshu me nazjen ta. Ma të but. Qa jonë këta shu që jam. A i kënë gjuf tonë, a i kënë gjuf tonë. Va, loj godi kërë. A për shë atmosferë më të bus në herë këta? Pa i bëj shë asone kam qëllë dhe vetë krej ka pak. Jo, për shë Jo, jo, kështu, jo më në kerkë në ju, kështu. Në kerkë? Jo më në kerkë, në autostradës pas në po. Qështu krej ka pak kerkë, kom që e do këtë që dija, po. Edhe ata më shteshin me knua atëherë këta, që ja. Të zëva këta të maqmet. Ja, ja. Po, mëre. E moj me njerë me Allah ila anolim shtëpim ka i kohë. Nale, nale, e më në kerkë kështu, rinan kerkë, nale, nale. Po, bra, bëjmë da pak se hetë jim. Mësë go, qashtu. Qysh? E moj men se bash pëllodhët njeri burë. Për teshet? Jo, shko hajde, shko hajde. Këtë komën pak në gjamë dash. Jo, jo, veç pak në shpina për shumë. Shpinë, shpinë. Veç pak, e moj men shkum njerë në Gjermani kem shtë garda, zdi, ulm, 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 duket. E, unë të burën tunë këta, e hini e ngu që kë sevdaia. Po. Këtë mamutë. Po. Sa ishë hamburgeri, e i tha ka dy morga me morga. Atëherë. Pe gjatë shabatit po, i ta. Po, që shio më rejo, që mund këtë tre hamburgera. Mamuti. Mamuti, tre mi hongër. Po. Po shkaj në kocë i tha një 50 morga. A ni? A i mur? Jo, i pago, i gjutë i gjutë. Në barë? Jo, jo, i gjutë i shport. A shport? Po. Si hongër hisë? Jo, se i erdi notë që që ka borja shaj. Maki? Po. Bravo. Po, po. Ngom, ti. E këta e në konë ka bajtë. Emën s'pëtarë. Po. Shqipresh, Shqipresh. Këti që jemë Shqipresh. Po emën këta. Emën, Shqipresh dhe emën e ka. Pas bëma i gare. Shka omër kë emën. Po, omër që Kosova. Që shka në hërë. Ja, desë, desë. Ngom, do. Për shambull, me këta të stradës. Mësi jam të gjithë, alo, që ty ti jemë së më kënu, ato janë këta. Ja, bre, ato në këtë parë, se... Të këpo talentin. Se një 90%. Për një me, a? Po, valoj. Ja, ja. Vesim vjen morë dhe qyshë. E pëse dhe morë? Ja, ba, vjen morë me dojnë para njerëz dhe burë. Ta paku të fesh rrugën. Po, ja, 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 smoj. Po, është të erë. Po, vlo, të kam gram pak. Ja, ja, ja. Gram me vlo. Pëse me vlo? Ja, vesim vjen morë. Anisëm ka dole. Hajde, hajde, hajde ka dole. Anisëm ka dole. Po, hajde. O, ku. Bas, e pas ka pas, fatë me këta ti me estradën. Ja, i komponu shumë, ta i moj men, u kona i... Mësë gëtë. A i ismet peja. Ismeti? A... Ba tha ismet. Halo, për e mirë. Ka të pu, pa shazo. A? Këntar i mirë, ba tha ismet. Të knaqë. Po, ba tha, u kona shkurë të fejza, e vike... Shireti me atë burin e vetë. Dyja për burra, dhe shumë. Dyja dhe këpjetër. Po, a i... Hajrushi. Po, qaj, ja kam harruen. Hajrushi. Po, mirë Ja, valoj, unë konë sjellëshëm. Sjellëshëm, po, ma që sjellëshëm. E këne, ka e shkurta përsa të shorë shqiptar me sy. Ka këtë në herë. Po, që a bëjshin. Atërë, moj, moshke sola ka ka 2-3 mi veta. Pa, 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 pa. E ka po, sa natë, oj, Kosovo, oj, nena ime. Shumë, po. Të nësë njëmë. Po, ishin, shka i ke lua të doj. A, va. Po, më këtel. Po, valoj. Shkaj ke lua ti... Ti të duja u konë. Po... Ja, të kërën e hemi post në autobus krejt këta përshat. Krejt, e kom post... Një autobus. Ta shke të t'kallzu u konë kë Mahmuti... Me një autobus. Po, e ka post atër kongën atër atë... Hete ka post atër... Dëra për më tridet, zemëra për më qonë... Maki... A po t'kujtojt, po Mahmuti ka post. Qështë e kujtojt? Ka post hete atë kongë atër, jetë s'ke fërt. Ka post, po bre. I tëtuves kë Mahmuti, a? Po, tëtuves jenë këta. E u konë... Shijet pak si të lomë, si të qysh një hangër. Kjo u konë Ramadan Krasnici, u konë mirë, zëtni, po... Dani! U konë pak ma... A vëdhe? Simpatik, po. A, ma simpatik. E këndoj ka tërë... Pejo lule, duga qini, bus, bistrice, senes, drini... Vale, vale... E të bus, ha? Po, po. E ka posë një falkonë për gërbet, një shka kënaj, ke dhe të lepsh me ka posë farë, dhe mu më shteke me konë. Dani, pasha cila besë këj falkonë? Së më kujtuat, një shka me gërbet të konë, një shka, qështu po e kom harru pasha njerë. Po thua? Kom harru se kongë shumë e burë. Kongë shumë, pa, pa. E këta sirpriz, atë karona e me ta sirpriz më anë. Po, më në karona, atër vishim bashkë, jënë konë të kombinu këta. Po? Jënë konë të kombinu, vike pleona që vreti. A pasyre, më falë. Francesc Rodi. E indjeri. Para, me shpirti. Pa pas vonë këmina e Rodi, a. A i që bëjkë. Muri tiftës. Erda, po erda vetë. Erda, se bërë do të dhe, djali vajzër. I mirë. Ja, që djali vajzën që ishtë? Po, dhe gruan ti me do t'i put me ma. E ndjeri ja ka bu veshë ashtë. Po, mërë kishë pa dosh me kënu rak në atë vakta, ja. Dhe një ka thonë, rak t'ja, po, hajde ko.
Atje, ku i kanë internuar atje. I pasatore Roki 5. Mi kesh pa koll. Ja, valla, ka kalesh mirë, o kone dhe... Kush? Kjo knaj keni far gazi, o kone, zdija është haloj. Jem dollë dhe pak për rjedo. Qiti gaz? O kone e knaj keni... Ane, mës jeb gaz ti, shumë. Aroma, ky, ky, ka ky pjes. Po, ty. E ka pas atë kone, atë kone. Zesh. Jem dhe vloj me amanat madhe. Atë kone që ka pas kuk. Pak të lava kjo, po, se mi pëti që je, që shukon? Je katunore. Katunore. Po, ka pos. E kë? Kë marrejme, o kona herë? Ja, këta se moj e i vogli e kona. Marrejme. Ha? I vogli e kona herë. Moj men, po, kënoj ke ka pak po kona i vogli, i di e kona herë. Rejma. Smi e kona burë, po. Smi ti? A smi ti aj? Moj men? Jo, mërë. Aj smi? Smi e moj men on ato? Jo, mërë. Po, tybe. Rekin kumanuv, se i këm pos të atë kumanuvës shuk, ta gjeza e... Po, salimin e kë, kë salimin e kë po kënë na. Nalt, kanë, shumë. Dhe tërnik. Po, bërë. Shumë nalt, ha. E, rekin i theshin kej gjoli gjeza, se moj ke gjeza në kumanuv me vetin. Ma remin. Po. I driqë të nalt. Ma një patashti i krejt në autobus një ranë me këta. Ba! E, ismet pe e më dhu e ki bajta. Edhe, po mërë ismet e më patashti ja, net, po mërë valoj burur të burri mirë, që është në njërë. Qërë së burri mirë, mërë, qërë së burri mirë. A, ju koni vogël të nëjë mentori, po së rritë, alo e mërë. Po, mërë, po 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 mërë, A ki pas minjonsin e gatë kështu, pa minjonsin kështu që kënë. Qëka, ja, bre, a ta kapshin e hekta asroda? Ja. Jo. Ja, ju këmë thonë, bërë një që ka të bërë një menjas me sëmprejnë. Ja, ma mire, me to, bërë, me to. Njëherë bënë? Se ti, a? Njëherë bënë? A ty jërë zbënë. Të për me qatë jenë këta? A ty vesh njëherë duhet. Po dhe, e që është pëthu që i bataj smet? Allah hile, ma harë ma metin. Ai vogël e kon, po se di atje. Ngipe do të plaqe. Pasha zotës, ai. Italia diçka ne kam thënë. Italia ne diçka. Italia me ganja. Po. Ai vogël e kon, çon të bojshin. Po na tasë. Po pas pas për tasë. Vogël dreçi. Ai vogël. Kam vllo. E vezën çon atë. A po Shqipëri? Po, po. Kam vllo. Për shembull, ti se kish kënun që çiton Ismet Peja që të kaun Italia me ganja, për shembull, bre. Ismeti, së të di se për koqit. Ismeti e kështu për shumë, se ata s'moj dalin pëjt vetës. Italia me gajja, boj në versën gënëla, boj në versën gënëla, Italia te. Opa, pa, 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 fjarë të i. Interesant, a? E për shembull, qito Italia me ka gja, ti në Shqipëri, bota të mos... Kusho me vlo? Ha? Bota të arru motrat një me në konë. A dhishin motrat. Ku e kam posat kongin. Në në qytetoni, në qëtit, u apatis ka lo kjo dit, me shkoj me ndja letër qaj. Ska pos atër telefona me sotra, më thashe. Thashe. Sa fete me sa hitën. Si, po, ska pos në upa e kësive po, vish, e bira. Po, tashti, njona krek i qëto njona a zonën e dytë. Po, aja tjetra. Me shkoj me ndja letër qaj. Me në zonë e dëgjaj. Pa na kishin qeri dhe të nëshin edhe të lavanë. Cilën, Italia shto, ha? Po. Jo, e kënëshin njëjtë, e kënëshin Italia me gaza. Jo, përshim dhe në qëtë. Po, po. Jo ka pjek. Nuk përshim e në rrugë. Jo ka pjek, jo ka pjek. Pa. E kë Dani, që dhe ke Dani? Dani, se ke... Dikur kam pas ljumë turi, me ty një dashuri, unë i herë e gëzova një pranë verë. Letë vdes! Këtë i talentu në mërti. Jo, mërë, në onë. Këtë i talentu, ma. E kom një djoli miqës kërën ka pak në përdos, ma. Aha. E kom një djoli miqës kërën ka pak në përdos, ma, për më thët hajta. Shko, mërë, vlo. Ja, ja, ja. Pash kush? Jo, pash azur. Vlo, vlo, shko kërën dobat. Ja, ja. Më valqë për tom. Më valqë për tom. Më valqë për tom. Ja, ja. Po, pra, ja rrasen, ja rrasen, ja pa 8 euro, qështë jo? Po. Ja 10 euro, ja i qimë. Piru i kam policia, runi. Aj. Po, aha, 8 euro, po. 10 euro. Aha. Qështë jo? Ngom, ti, Shqipri. Falë t'i zëmi. E mentori.
Çaj. A mentori e ka pas atë këngën atëherë çek. Jam i lodhur, oh, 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 jam i lodhur. Ana bëllishim të lodhëm për rrugës së burr, po ja fot kaq soje mi lodhën ne na lëshë ke trupi krejt. Adrenalina. O, ne zan ma xho lov lov, dhe na vullnet. E këtu, këta këtu një herë kanë hyrë në autobus shahia tek ata që dëshën. Të rapsot që gon. Ne kem pas ata rapsot ata. Dënovse ne kësi. Po. Ma ta knasha me ta. Ne ma vallojën kon, ne ma kon shahira dhe me najt me ta. O, knaqëse me ta, lafe ma bet. Ja, këta, këta knaqëshin mirë, po ma bet pak ma të leosu. Ata kësi tu, ta kësi. Grave, dhe fajs, s'kisha qka. Bravo, bravo, bravo. A kanë morë pore, po të thënë, para luftës. Këta? A tjerë rafë në... Ja, bës farë. Tu, pasha zotë. A kanë posë kësi butokë, sa kësa në s'kanë posë? Ja, këtu në herë. Ja, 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 tërë s'kanë silikona, posë. Silikona, ja, s'ka posë, reshen, ka një muj, ka dy muj vëzeqa. Nga vlo, lejtë, po dujnë, po, e kam i dasëm longa në startë një djarë dogjës. Po. Për këntarë, bërë, jemë bëllë kështë. Valoj, veç të shusha, që jaja që adjollë në mizës tamë, se jo, Allah, më ndjë mërë. Ha? Që së kamë nëjë? Aj, he, që së kamë nëjë. Ja, bre, mili, mili. Që mili? Po? Ku shodo ke mili? A, o, një farë mili. E që shkë në nëjë? A, dhe me të mili? Gjësë qysh në nëjë? Qysh, hajtë, këpa tëmë që shkë në nëjë, përsham. E ti? Ti hajde, ti hajde. E kënaj, qka të më thuj? Hajde, vlovë, jam hajde. Apo vjen që të bërë... Ja, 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 smaj, ja, ja, smaj, ja, smaj. Ha? Ja, ja, smaj. 18 gusht të rita, vlovë jam. Me dolë me punu, ja t'ive. Hajde, burë qatë dit. Ja, ja, ja. Vlovë jam që vjen. Moj me knu, veç me ma bo nëjfar qosh, e dikon me nëjfar si i perda në i zonë. Ja, ja, qish më nëzë, vlovë në hotel. Ja, ja, smaj me dolë ashtu. Nga vlo, t'lut na që t'jallë mingës t'a martojmë, hajde t'i burë. Po, o, vjen morë, më zdi a sa me t'i ly për burë, sa duhet. Sa duhet, sa duhet. O, t'i bendi që a burë, sa duhet, se këta këngëtorët këtë përrejshin. Renga pak, po bre. Këtë përrejshin, një 3.000, 5.000, kur për veke puna me 200 euro për mërshin. Nga vlo, kënjo pak. Edhe vetë për t'eshe. Hajde, hajde, visht një. Në kompo që ideoli një gjestema, njerë ja lip 3.000 euro, 4.000, kër gjem puna të në thiri, bre njone, adhe nëse në thiri, së bo pashku. A ne e kësherë se kompo së një, pa për të bëjmë alija, për të në ti. Po, po dhe? Po fore me homre, ho të nëjeli, ho të qeshu. Që të nëjeli. I gata, ho, ha, va, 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 i gata. E, në tunel, knaj. Vesh ka të zem që apëton, po t'i be dërë se vje morë. Po e martojnë, hajde marrë shokës të këtë. Këtë e keqërës. Pim kaj, api në rakin kajo? Jo. Në traki. Ta na him të lëvas. Qysh? E unë goni shokë e majitë e lëtal. Pim shokë, morë e vlas një. Hej! Ta tung, ja po ta daj ka vëzhë. Aha, e kësi të dhemsh me fartë. A di, ku të që përsa, adin pak pa u prej të orët, ja kësi... A di kësi... Shtu kërët, me thikët. Ma miron jetë, ma miron shekuj, zemrën ti me gjithë mund keme mbetur. Ndështë ta jem artuar, ndështë ta ke dhe thmi. Eksit sofrës, eksit sofrës, zotin shpisë për shumë. Eksit i këmni dëndos ma kënojnë ato tur, të sa to mërte, sa jo në këmsu dhe vetë. Po, këmsu. Bravo. Ka shkëllë për të shumë bërë. Eksit sofrë. Ja, zotin shpisë. Uaj, zotin shpisë, kau, kau. Hajnë, shraja burë, pak. Për turit nera, uaj, gjitho me gzime, haj, haj. Tu qel dera, tërindararararindarara. Qëfore du, destan begun. Që destan begun. Sa jalan gjianë, dhja ma. Shkore ti, dhju, dhju. Nasht. E u aman begun. Qëfore du, si. O pash jet. Knaj, knaj, në për, përshë më vjen morë, burë. Se më vjen morë, me vlu në dosë, ma. Hajde, hajde, se dojnë për, e kam bua, loj, dhe këtë tunel, e kam bua. I gata, e pëse interesant. Va, ka që i gotë. Mësëgut. Veç se përrim policia, së shpesh. Reps, që rapsi, që rapsi. Pa. E pëse na bjen, ka shkujem dursh, gjithë po me hinë qita. Pëse kur anë e sa bjen me hinë. Se na bjen morë, dhe. Po, anena, a? Edhe këta autobusat e Kosovës, a, pa, pa. Plat funa, a, pun. Po shkojnë që si me në zonë, sa me arsimtare, me... Për marak. A i ke po 5 ditë pënojnë, 8 ditë në dërë. Po, bre? Të përshu se në ljumë. Dita Evropës, këtë rrë për punë në pushim. Në, na, na. Një moj në lëqenë, këja, i ke po, 20.000 vetë. A, bo, bo, më paqu 20.000 vetë me pënu për i ditë Fiks! Ka parrej njerë një unë i fërt,
se ju një majmë. Mos të kanë haru jashtë notën. Jo, jo, jo. E, qa këkete, këkete tip mashtruzi pa shto. Ha, po. Do vlo. Rase me taksisa me bërbjera kanë kompë. Problem është, problem është. Do vlo. A, po e pojmë të pasor dosme, se dhe që mos i jemi ofër më është. Jo, veç në mosh atë qa djallin e migës, aje që e lë dosme një anis pak, tana këtë janisin me këty, që unë ka pak adin, heraj heron. A ti dhe këtë, no? Po, se në fillim me qelë vetë pëtut, në burë. Se përdo? Pas di me vje morë, burë. Gëm, lo, a mirë në veshë. A bitë në nëjsana, foli nëjsana. Gëm, do së t'jemë. Falë, lo, falë. Këtë japë 800. Ja, be, së shëm janë. Ja, së qënë shumë. Ja, be, së si mësu mi fitu 800 euro. Kosh, 800, po t'i japë, hajde, bënë atmosferin e mi, lo, halal të kofshin, 800. 500. Ja, ja, 800, 800 i ki. 800 i ki, 2 ka 500, po t'i japë, mi këthen 200, 800. Shko, milot, ja. Po, bre, që? Miloti, fush milot. Fush miloti. Vani ndërtu. Po, bre, po, bre, po, bre. Edhe këtu përri. Ja, kisha e vogël. Po, bre. Qërë? Mirë. Ja, mirë. Vani vogël, po simpatik. Marova të janë rusë të shpecisti kjerë, e mburë, se që që kom për i me. A, automatik skia. Po, drejt, rolle kisha prej. Automatik skia. Ja, prej mësu, kështu me kanjo kanjone. Kanjo kanjone. Pa, pa, kom që vet, mja ull, vet, mja shu. 800 i ki, me 18 gusht, nora 7 vjen. Ani, ti veç kapori me, e kalzu kom e ortë, se të unë e kom një ideali mi që s'kapore, po lepke, sa në kapore, ty ben kam e veti, veç për të ebë njëmë telefonit. Që ishë pa kapore, mu? Pa kapore që ashtu, edhe më thret, ku të bodhë, ku dje kuha, e të presume. Qka të presë? Në më telefonin të presë para dosmës. Ti du të me ebë kaporin edhe porët me kerë që i erdhe. Jo, qysh? Edhe porët që i erdhe me kerë, pak e pagun edhe mua abetin, nëse edhe mua abet këm bo udhës. E sa so, bon ato në ki masraf? Kej, ta mi ti mu qëtu, për kapora mi një 300 edhe për rrugës, për ti marrë ma shumë. Ne? Po, 350, ta mi 500 mi ebë. Në Shqipëri? Vetë. Vetë, a? Po. Mirë? Po. Me bitë? Po. Ani, ani. Ngom. A penalt ka dole, ka dole veç pak, më zëgot, që ashtë më zëgot, që këta që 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 djallë këtu, a, djallë në mjene kana, a këmjene herë djallë këtu, se e ka bëjt dosë tu, nga më dosë të jam, ti vje me 18 gusht, por e sonë dhe nuk kanë metë ma shumë, se e ka bëjt takim së në shkudrë, ti vazhdo për dorës, e shimi në Kosovë ku të këthejesh, më zëgot, presë që tu ku për më lëndë dhe rejthi. A kri vëllo? Që shonjë së morë me të prita? Jo, ka të thejtë me të ushit, unë dalë shpres ty këtu. E që shme ditën që e dalëte? Dalën, këtu jam non-stop, visë dhe i shkotër me njëra viti këtu. Hajde vëllo! Dalë atje vëllo! Ku në alësh? Në dorë se vëllo! A ki më këthej për në Kosovë? Pa ku më këthej për këthej në masë nesra, masë nesre. E unë dalë nesër, posa masë nesri. U kri vëllo, hajde që shdo! Hajde shimi, ej! Që ti porët, ej! Vove, ta puna ti në bashkë sensë është. Up, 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 të kalëzova, a, si gjojnë, a, vëzi, si këta mërdoj. Duhet, duhet, ma, qka është këtë desko kë? Unë e dështë të dështë në ajde, unë i mashtru në sotë të rije. O e pruna desko, në i nënde në Shqipënije. O i smi dha poret, o më lëveresije. O thëmas nisri del, a që tu t'i bije. O ku me i besu brenon, o ku me... O, po, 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 qërë, ala, ala, këta kanë hecë farë taj. Veç më këthuj me rujtë që atë e katre besone, po këthejna, që të ndoljet por, po këthejna pe presë ato dejtë, këthejt për shkudre. Saj për një sharë shku, atja e dikuj diçka u shku me boj. Po, o, po, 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 veç këthejm që tu. Dalë të presë që atë ku e lash, ose pishkaj mas kejtë besatin shkudre, të ishna me ta, hajde, horje, doft. O ka dashka desko se për mas më pije. O dhe në shkode, që, hipi, hipi, ta shë dhe këto ma shtran. E ti zoti ma zvrov të. Le, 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 le,